Këtë të premte njësi raundi i pari aplikimeve për universitet për vitin e ria akademik 2022-2023. Në përmjet formularit online të aplikimit në U Albania, bi bazën e notës mesatare si pas vëgëmës për katëse si dhe kritereve të vendosura nga universitetet, maturanti ka të drejtës gjithë deri në 10 programe studimi si pas preferencave. Ndryshën nga vitet e kaluara, referuar rjetit akademik shqiptar, aplikantëve do të dalin në sistem vetëm ato dek që mund të sigurojnë si pas mesatarës që kanë një mënyrë kjo s'kualifikimi që në hapin e par drejt fakultetit. Gjithashtu, sa i takon degës së mësuesis, të gjitha ta maturan që duan të kryen vetëm nivelin bachelor dhe jo atë master në fakultetin e gjuve të huaja, mund të aplikojnë por me planin se nuk do të specializohen për mësuesi nëse nuk kanë mesataren 7.5. Kras kësaj, bazuar në vendimin e marrë nga Ministria Arsimit në fillim të muaj i qërëshor, do të ke disa programe studimi që përbëjmë prioritet kombëtar në fushat artët dhe humanitaret, shkenca natyrore, matematik dhe statistik, ingjënjeri, prodhim dhe ndërtim, bujtësi, pyje, peshkim dhe veterinari, si dhe shërbime ku përfshjet dega e turizmit. Këvendim vlem për të gjithë studentët që nuk jam përfituas të ndonjo financimi nga shteti shqiptarë, përveç mbështetjes ekonomike që do të marri nëse zgjedi një nga degët e fushave të si për përmendura. Për të siguruar këtë gjë, studentët duhet të kemë përfunduar arsimin e mesëm të lartë me mesatare 10.00 dhe të jem lërsuar në se cilin prej provimeve të maturës me jo më pak se nota e shkallëzuar 9.5-10. në Gjithashtu, me qëllim vijimin e financimit, studentit duhet të ruaj notë mesatare jo më pak se 8.5 në programet e studimi që përbëjmë prioritet kombëtar në institucionin publik të arsimit të lartë. Tre gushti është dita e fundit e aplikimeve për raundin e parë. Pas të përfundimit të kësaj faze, pritë të dalin fituesit për vijuar më tej me registrimet në fakultet. Ndërko, raundi i dytë njës në shtator brende datave 22 dheri në 24, dërsa raundi i fundit a i tretë është nga data 19 dheri më 21 të torë.